Përshëndetje fëmi, ja pra përsëri u ritakuam pranë ekranit televiziv, ku së bashku do të jemi në realizimin e lëndës së matematikës për klasën e parë. Siç e dini, unë jam mësuese të Uta Muriq. Shohim pak këtë fotografi. Ju kujtohet përrallën që e ka spjeguar mësuese Amanda Zenelaga në emisionet e kaluara? Cile është kjo prallë? Është pra pralla e Borë Bardhës. Ta rikujtojmë pak në pika të shkurtra? Çfarë ndodhi me Borë Bardhën? Kush deshti ta vriste? Njerka pra. Çfarë bëri Njerka? Dërgoi gjuetarin në pyll që ta vriste Borë Bardhën dhe t'ja merrte zemrën. Mire po, gjuetari ishte zemërdhimshëm dhe ja fali jetën Borë Bardhës. Borë Bardha duke ecur takoi një shtëpi. Dhe, kur hyni në atë shtëpi, filloi të rregulloj, të pastroj. Po kush i ndihmoi Borë Bardhës të pastroj shtëpinë e xhuxhave? Ishin pra kafshët e pyllit. Zoq, ketra, lepurusha, kaprolla e tjerë. Pa ti numërom sa kafshë të pyllit këtu i shohim në fotografi? Ajde fillo me rend. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Pra, 13 kafshë të pyllit i shohim duke i ndihmuar Borë Bardhës. Pra ne sot, fëmi, do të mësojmë dhe do të njohim numrin e radhës që është numri 13. Si edhe numri 11, 12, ashtu edhe numri 13 është numër që është i përbër nga shifra 1 dhe nga shifra 3. Pra është numër dëshifror, ku me bashkimin e këtyre dy shifrave fitojmë numrin 13. Pra e cekme një karakteristik të këtij numrit. Pra është numër dëshifror që përbëhen nga shifra 1 dhe shifra 3. Çfarë kemi thënë? Çfarë është e rëndësishme që ju të dini? Të dini dhe të shqiptoni drejt numrin 13. Unë do të them së pari dhe ju përsëritni pas meje. Numri 13. Edhe një herë, numri 13. Shqiptimi dhe theksimi i drejt i numrit është shumë më rëndësi për moshën e juaj, kurse shkrimin e drejt do të mësom në klaset më të larta. Që të më përcjellni mu, ju kisha lutë fëmi të dashur të hapni tekstin mësimor në faqen 46 dhe të punojmë së bashku. Çfarë shohim to? Kemi dy shokët tonë, Hanën dhe Benin, që gjinden para akvariumeve plot peshq. Hena gjindet para akvariumit, ku ajo ka në te sa peshqe? Ti numëron? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hena pra ka 10 peshqe të vogël. Po Beni, sa peshqe ka në akvariumin e ti? Beni ka pra 1, 2, 3. 3 peshqe në akvariumin e ti. Pra, së bashku ato kanë 13 peshqe. Të shohim tani në këtë mënyrë se si formohet shuma e numrit 13. Pra, këtu kemi 10 gitare me ngjyrë të kaltërt. Po, nëse në një koncert marrin pjesë edhe 3 gitare me ngjyrë të kuqe, sa gitare do t'jenë në koncert? Gjithsejt pra do t'jenë 13. Pra, shuma e numrit 13 formohet në atë mënyrë kur numrit 10 ja shtojmë numrin 3, fitojmë numrin 13. Pra deri me tani cekme që numri 13 është numër dëshifror, cekme shqiptimin e drejt të numrit 13 dhe si formohet shuma e numrit 13. Çfarë kemi thënë është tjetër me rëndësi të dim, edhe si shkruhet numri 13. Me vëmendje shikoni lëvizjen e dy figureve dhe e përsëris pra dhe një herë që të gjithë numrat shkruhen nga lart poshtë. Në asnjë mënyrë
mënyrë nga poshtë lart. Shikom lëvizjen e figurave mbi shifrën 1 së pari, pastaj mbi shifrën 3. Me vëmendje vëreni. Nga lart poshtë, pastaj në shifrën 3 nga lart poshtë. E përsërisim edhe një herë. Pra nga lart poshtë dhe në këtë mënyrë bëhet shkrimi i drejtë i numrit 13. Tani fëmijë ju kisha lutur që së bashku të plotësojmë numrat që na mungojnë. Si që shihni, këto janë disa fëmijë dhe para tyre i kanë të paraqitura disa numra. Një numër e kanë të shënuar, kurse numrat tjerë i mungojnë. Hajde së bashku të plotësojmë numrat që gjenden para apo pas prapa tyre. Ky është numri 13, pra që sot e mësuam dhe u njoftuam. Cili numër gjendet para numrit 13? Ashtu pra fëmijë, është numri 12. Shohim Hanën. Hana gjendet me numrin 12. Cili është ai numër që gjendet prapa numrit 12? Është numri 13. Po tani, kemi shoqen e Hanës, që para vetes ka numrin 11. Cili numër gjendet prapa numrit 11? Është pra fëmijë numri 12. Shohim tani shokun tjetër. Shoku tjetër ka një numër të paraqitur dhe 2 numra tjerë i mungojnë. Ai ka të paraqitur numrin 11. Cilët janë ato numra që gjenden para numrit 11? Para numrit 11 është cili numër? Numri 10. Po para numrit 10 është numri 9. Shohim tani kemi Benin. Beni ka të paraqitur numrin 12 në mes. Beni duhet të plotësoj numrin që gjendet para numrit 12 dhe numrin që gjendet pas numrit 12, dhe ato janë para numrit 12 është 11 dhe pas numrit 12 është numri 13. Po ashtu kemi shokun tjetër që e ka të paraqitur në mes numrin 10 dhe duhet të plotësoj numri që gjendet para numrit 10 dhe prapa numrit 10. Pra cili është ai numër që gjendet para numrit 10? Është numri 9. Po pas numrit 10 është numri 11. Shohim fëmijën e radhës, ku ai ka të paraqitur numrin 13 dhe ne duhet të paraqesim 2 numrat që gjenden para numrit 13. Pra cilët janë ato numra që gjenden para numrit 13? Janë numri 12 dhe numri 11. Shohim përsëri shoqen tjetër, e cila ka para vetes të paraqitur numrin 12 dhe duhet të plotësoj numrat që mungojnë dhe ato janë ato numra që gjenden para numrit 12. Cilat janë ato numra që gjenden para numrit 12? Janë numri 11 dhe 10. Dhe në fund, fëmijën e fundit, plotëson ku duhet të shkruajmë numrat që gjenden para numrit 11. 2 numra që janë para numrit 11. Cilët janë ato pra? Numri 10 dhe numri 9. Pra në këtë rast i kemi ndihmuar shokëve dhe shoqeve të juaj të plotësojnë numrat që na mungojnë, që gjenden para apo prapa numrave që deri me tani kemi mësuar, pra deri në numrin 13. Besoj që keni pas të qartë përbërjen dhe veçoritë e numrave numrit 13, pra që është numër dëshifror, që shqiptohet 13, si fitohet shuma dhe si shkruhet në mënyrë të drejtë. Dhe si përfundim, ju kisha lutur që me ndihmën e prindërve të plotësoni faqen 47 në tekstin mësimor të matematikës. Dhe një mesazh si përfundim, qëndroni në shtëpi dhe mësoni. Ditën e mirë.